Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, me emrin Allahu të gjithë mëshirëshmit mëshiruesit, falëndërimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, paqe dhe bekimi Allahut, qofshin mbi të dërguarin e ti, Muhammedin aleyhi salatu wassalam, mbi familjen e ti të pasër dhe të nderuar, mbi shokët e ti besnik, dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Ndaluam vëllezër të dashur, tek një hadith i cili transmetohet nga Abdullah ibn Umar, ku përmend ky sahabi i nderu disa nga gjunahet e mdhaja, dhe tham për gjunaheve të mdhaja, është shirku billah, me i boshok Allahut subhanahu wa ta'ala, wa katlu nesema, me vra njeri, wal firaru min e zahf, kur përballen dy ushtrit, më thonë në kohë lufte, në qofë se përballen në fush betejes edhe hiken prej fushës së betejes, në formën, kjo është një formë tradhtie, il me ilon tjerët në balt. Wa qadhful muhsana, dhe me një los nderin e një të pastërti, me një los nderin një muslimaneje ose një muslimani, do me thonë me e akuzu për imoralitet ose që nuk është e pastër, pra është për gjunaheve të mdhoja. Do me thonë me i thonë tjetrit imoral ose imorale, është për gjunaheve të mdhoja. Wa eklur riba, dhe me hëngër kamatën, me dhonë dhe me morë pare me fajde. A dhe kjo është për gjunaheve të mdhoja. Wa eklu malil jetim, dhe me hëngër pasurin e jetimit. Kush është jetim? Jetim quhet çdo fmi që i vdek baba pa e mushmoshën madhore. Çdo fmi që i vdes baba pa e mushmoshën madhore quhet jetim. Regu. Dhe në qoftë të se i ka vdek baba, i kalon pasuni, dhe ti shkon e i han pasunin, kjo është për gjunaheve të mdhoja. Dhe shumë herë kena një gju histori të ndryshme, ku gjaja, daja, një afërm ka hongër pasunin e jetimit. Edhe kjo është një nga gjunahet shumë të mdhoja. Zoti mos nas provoft. Jetimin ku ta gjesh e ta mash afër, e jo ti hash pasunin. Dhe jo ti hash pasunin. Wa ilhadun fil mesgjit, me mohu Allahun ose me mohu fejnë Allahut subhanahu wa ta'ala në qabën e madhnushme. Kjo sepse gjunahi ose çdo lloj gjunahu që bëhet në qabë, sikur sa kanë thënë dietarët, nuk është si gjunahu që bëhet jashtë saj. Do të thonë në një vend tjetër. Ashtu si kur se shumë fishohet se vapi, ashtu kanë thonë djetarët, shumë fishohet edhe gjunahi zoti me madhinë e vetë në rujtë. Pra nëse robi, jabi zoti marë, me shku në qabe për haqër se për umre, duhet ketë kujdes edhe mos boj gjunah atje. Sepse gjunahu atje nuk është si gjunahu që e bë në shpitate e jashtë këti veni të madhnushëm. Walladhi yastaskhir, me utal me njerëzit, me utal me muslimonët, me utal me besimtarët. Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Xhurat thot: Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum. O ju që keni besu, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, mos të talët dë njëri për jush me tjetrin.
asa en yakunu khayran minhum. Se nashta mund të jenë më të mirë se ju. Pra ti nuk e din se çfarë vlerë dhe çfarë grade ka i rob tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk e din gradën. Pra nuk i lejohet në asnjë mënyrë besimtarit që të tallet me besimtarët. Përkundrazi, tallja, ignorimi është cilësi e jo besimtarve, e jo muslimonve. Muslimoni nuk e ka për cilësi, për veçori që të marri dhe të tallet me besimtarin. Pra duhet me pas kujdes nga kjo gjë. La yaskhar qaumun min qaum. Mos tallet, mos injoroj besimtari besimtarin, se ndoshta ai tek Allahu subhanahu wa taala ka grad më të madhe dhe më të lartë. Pra duhet me pas kujdes. Prandaj thot Allahu subhanahu wa taala për jo besimtarët, kur u vishin aty në argumentet e Allahut subhanahu wa taala, u tallshin, i injoroshin ato. Injoroshin këto argumente, injoroshin këto gjërat mëdhoja që zbriste Allahu subhanahu wa taala atyre. Kurse si besimtari nuk është ofendus, nuk është injorus, nuk është nënçmues, nuk është tallës në asnjë mënyrë, sidomos kur bëhet fjalë për vllajën e tij besimtar, sepse kjo është e rënd. Është për ulje e madhe. Në është ati mund të injorosh, mund të tallësh me një person i cili ka gratë të madhe dhe të lartë tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Përmend Ibn Umeri për gjunaheve të mëdhaja, wa buka ul walidaini min al uquq. Me qa prindi, sepse ti sillesh keq me te. Mos bo gabim që më i bo prindrit me qa duke i lëndu ata prej lëndesës që ti ju a shkakton atyne. Kjo gjë shumë e madhe, është gjë shumë e rëndë. Në kohë që prindri ka dëruar qamet tuja, kohë pa kohë, vend pa vend, edhe ti masi u rrite, u bone i fort, i kuveçëm, e ti bësh ata me qa, kjo është një gjë shumë e madhe. Pastaj thot Ibn Umeri, i thot këtij tabiut që po ja tregonte këtë gjëna, a tafraqu an-nara wa tuhibbu an tadkhula al-janna, a ke frikëzjarin dhe dëshiron që ti të hysh në xhenet? I thot po për Zotin, po vallahi. A i ke gjallë prindërit? E pyet Ibn Umeri. Thot kam nonën gjallë. I thot nëse ti do të folëshe but me te, me fjalë buta, e do të ushjeshe ate, do të hyshe në gjennet për deri sa ti i largohesh gjunaheve të mdoja. Pra është një vepër shumë shumë e madhe. Nëse robi i bën shërbim prindërve, a thuja la atë të mirën, atë detyrimin që ka ndaj prindërve? Nëse ti ja bën shërbimin prindërit, a lahesh me to? Ta shofim. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin e saktë që transmetohet nga Abu Huraira, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, la yajzi waladun walidahu illa an yajidahu mamlukan fayashtariyahu fayu'tiqah. Kurse si nuk e lan fëmia babën shërbimin, respektin, detyrimet që ka, kurse si nuk e lan, thot vetëm nëse e gjen babën e vet skllav, e blen edhe e liron atë. Pra noshta baba vet ka ranë sklavëri në një kohë ku ka qenë, dhe më thonë, prej pjesë e jetës. Në thot, ta blej edhe ta liroj nga kjo sklavëri që i ka ra. Ha, noshta. Amo kursesi fëmia nuk i lanë ato detyrime ndaj prindit të ti. Një ditë për i ditësh, Ibn Umeri ishte duke bota vaf rrët qabës.
Ibn Umeri ishte duke bo tavaf rreth Kabes. Dhe aty pa një burr nga Jemeni që e kishte marrë në kurriz nonën e tij. Edhe po bonte tavaf. Dhe e pyet Ibn Umerin. I thot, a thuja kam la un hakun dhe detyrimet që kam nonës time? Edhe jo vetëm këtu në Qabe, por sa e kishte morë nga Jemeni, e deri aty e kishte morë në krah nonën e ti. Edhe kishte kohë që i shërbente asaj. Ishin bo vite që i shërbente. I thot i Ibn Umeri, jo thot, asa një therje, një rënkim prej rënkimeve që ajo ka heq në atë kohë që ishte duke të linë ty. Do më thonë, në është meshkujt nuk i din se qarë një robi, por se femra e di mirë se qarë heq gjatë lindjes. Pra asë një nga ato rënkimet ose therjet gjatë lindjes, as me një prej tyne nuk e ke la të gjithë këtë shërbim që ti i ke bësaj. Pra, sa do që robi të mundohet që ti bëj shërbim prindërve të ti, nuk ka mundësi që me ja la borgjin, hakun dhe detyrimin ndaj tyre. Një ditë prej ditësh, vjen një burr tek profeti sallallahu alaihi wasallam, me i dhonë besën për emigrim, me emigru, me u largu nga veni vetë. Dhe i len, kishte hik nga fisi dhe kishte hardh në Medinë tek profeti sallallahu alaihi wasallam. Mirë po kishte lënë prindërit në shpinë e vetë duke qa. I thot profeti sallallahu alaihi wasallam, shko thot kthehu dhe bëj prindërit të qeshin ashtu si kurse i le duke qa. Pra ktheju atyre gëzimin dhe mos i le ata me qa. Ka qenë Ebu Hurera radiallahu anhu, sa herë që dilte prej shtëpie, kalonte pran dhomës së nonës vet ose shtëpisë së nonës, i jepte asaj selam, e përshëndeste atë dhe pastaj i thonte, më shirov Zoti o non, ashtu si kurse më ke majt mua, më ke rrit. Edhe ajo ja kthente përshëndetjen, edhe i thonte, edhe ty o birë tash përblev Zoti për respektin që mje duke mbo tashti. Pra këshu kanë qenë njerëzit e mirë, sahabët. Pra nuk ja humte nonës. Vllai dashur, çdo kushi nëse do që ti ta kesh një derë xhenetit të sigurt, me lejen e Allahut subhanahu wa taala, mundohu ti bësh shërbim prindërve sa më shumë. E përmendëm hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam, ku bëri dua ditën e xhumës dhe në hutbe, tha amin, kur bënte dua Xhebraili alaihi salam, që është poshtru dhe njëruaj person i cili i arrin gjallë, i kap gjallë prindërit. Dhe më thonë në kohën kur ai është i kthjellë, në fuqi, me mendje, me dituri, thot, i ka gjallë prindërit ose njonin prej tyne dhe nuk e fusin xhenet. Pra e ke derën e xhenetit hapët edhe mos thysh prej saj, Zoti me madhinë e vetë mos nas përvoft. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që neve të na japi prej mirësive të ti. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që të na bëj neve respektus ndaj prindërve tan. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që të na i bëj fëmit të hajrit. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që t'ja lehtësoj halët dhe brengat muslimanve kuda ku janë. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. لا إله إلا الله محمد رسول الله.